U festu në Romë 17 vjetori i shpalljes së pavarësisë së Republikës së Kosovës, shteti ma i ri në Europë. Merrnin pjesë përfaqësues diplomatik të akreditum në Romë, gjithashtu edhe trupi diplomatik i Republikës Shqiptare në Romë dhe Vatikan. Gjithashtu, morën pjesë miq dhe dashamirës së Kosovës dhe përfaqësues nga diaspora. Me këtë rast, intervistum ambasadoren fuqiplotë të Republikës së Kosovës në Romë, zonjën Nita Shala. Zonja ambasadore, si e ndjeni veten në përvjetorin e 17 të shtetit të Kosovës këtu në Romë? Një mundësi e bukur për t'u mbledhur dhe për të festuar gjithë të arriturat që i kemi pas këto vite. Për të festu arritjen e madhe të shpalljes pavarësisë të Republikës sonë dhe për të celebru e për të kujtu të gjitha të kaluarën, sfidat e të kaluarës, po edhe gjithë të të mira e këtë liri të madhe të cilën e gëzojmë tashmë. Një ditë në të cilën reflektojmë edhe për hapat që duhet t'i ndërmarrim në vijim, që ta fuqizojmë Republikën tonë, ta bëjmë Republikën tonë më të mirë, ta bëjmë Republikën tonë më funksionale, ta bëjmë Republikën tonë akoma më të drejtë. Për mua gëzim të mbledh miqtë e Republikës të Kosovës sot këtu në Romë, dhe të festojmë së bashku e të ndajmë gëzimin për këtë ditë të shënuar për vendin tonë. Italia, një shtet mik për gjithë hapësinën shqiptare, veçanërisht për Kosovën, si në vitet e 90-ta gjatë vështirësive të luftës, por edhe në ngritjen e shtetit të ri të Kosovës. Cili është kontributi italian në ngritjen e shtetit të ri të Kosovës? Ashtu siç e theksova edhe në fjalën time përshëndetëse ditën e sotme, italianët i kemi popull mik. Na janë gjetur në ditë të vështira. Gjenerali aktual i forcave të armatosura italiane, Portolano, gjenerali Portolano, ka qenë personi kyç i cili udhëhoqi ekipin që bëri hyrjen e parë në Kosovën e pasluftës për të siguruar dhe paqe dhe për të garantuar siguri për gjithsecilin qytetar të Republikës. Kontributi italian në Kosovë shkon përtej fushës së mbrojtjes, edhe në aspektin e bashkëpunimeve që kemi, si në fushën e sistemit të drejtësisë, të institucioneve të sistemit të drejtësisë, po edhe tematika tjera që shkojnë përtej kësaj. A mund të bëhet edhe më shumë? Patjetër që po. A mund të afrohemi edhe më shumë si në aspektin ndërpersonal, si në aspektin akademik, si në aspektin ekonomik me popullin italian? Patjetër që po. Dhe në fakt Ambasada e Republikës të Kosovës në Itali ka për detyrë dhe ka si synim kryesor fuqizimin e këtij raporti dhe thellimin akoma më tej të të njëjtit. Përveç se për marrëdhëniet me Italinë, mund të flasim dhe për diasporën shqiptare kosovare këtu në Itali. Sa emigranta të Kosovës ka në Itali? Flasim për rreth 50.000 qytetarë tanë të cilët jetojnë në Itali. Pata rastin t'i takoj disa nga ta në festimet që bënë me rastin e 17 vjetorit të pavarësisë të Kosovës. Takova qytetarët, bashkatdhetarët tanë në Montebelluna, festuam, kujtuam të kaluarën e sfidat që na kanë përcjellë ndër vite dhe ishte impresionante fakti që fëmijë të vegjël recituan në shqip, u veshën me teshat kombëtare më të bukura tonat dhe kërcyen vallet më të bukura shqipe. Të njëjtën gjë, të njëjtën ndjenjë pata edhe në takimin që që zhvillova me diasporën tonë në Lecco, në në veri të Italisë. Sërish edhe atje një komunitet shumë i integruar, qytetarë tanë të cilët kanë gjetur një hapësirë për t'u zhvilluar akoma më shumë, por pa harruar rrënjët e pa harruar Kosovën e tyre dhe gjithmonë duke kujtuar e duke i festuar e celebruar si gjuhën tonë të bukur, ashtu edhe kostumet tona, vallet tona e, e traditat të cilat i, i kemi të trashëguara ndër shekuj. Sikurse dihet nga historia, Kosova ka lidhje dhe me Romën e lashtë, masi disa perandorë të rëndësishëm të Romës vinin pikërisht nga Kosova Ilirike apo Dardania, ku veçojmë Justinianin, krijuesin e të drejtës romake apo justiniane. Ju si juriste, si e ndjeni veten në këtë rast? A ka pika lidhjet? I kemi kontribu njerëzimit ndër shekuj. Dhe e veçanta jonë është që kemi talente. Kemi njerëz të cilët na kanë nderuar, po na nderojnë edhe aktualisht me punën e tyre, me dedikimin e tyre, me profesionalizmin, me nivelin e lartë etik të cilin, të cilin e, e, e manifestojnë në çdo veprim të tyre. Marrim e japim se gjeografikisht jemi afër me Italinë. Marrim e japim historikisht me, me popullin italian, për shkak të, të edhe të disa karakteristikave të përbashkëta që i kemi si popuj. Humanizmi është një vlerë që na bashkon të dy popujve. Vlera të tjera të cilat mishërojnë edhe parimet e demokracive të konsoliduara janë gjithashtu pikë bashkimi për për të dy vendet tona. Kështu që si rrjedhojë nuk është e habitshme dhe nuk janë të nuk janë thjesht kauzale këto personazhe të cilat i hasim si në aspektin historik, po edhe në kohën moderne, realisht në të realitetin ndërkombëtar. Jeta është e lidhun veçanërisht me ekonominë, sidomos për ekzistencën e një shteti sikurse ai i Kosovës. A ka bashkëpunim dhe sipërmarrje italiane në Kosovë? Sa i takon ekonomisë, po punojmë që t'i fuqizojmë raportet ndërekonomike. Pak muaj më parë, kishim në vizitë me homologun e tij këtu në Itali, ministrin Faton Peci, ministrin e Agronomisë, të dhe dakorduan me njëri-tjetrin hartimin e një protokolli bashkëpunimi që do të lehtësojë bashkëpunimin mes bizneseve në fushën e agronomisë. Një një pikënisje shumë e rëndësishme sa i takon bashkëpunimeve të karakterit të të alimentacionit mes dy vendeve tona. Në sektorin e teknologjisë informative po shifet që jemi vend i cili prodhon talente. Si rrjedhojë gjithmonë e më shumë ka interes prej ndërmarrësve italianë që të punojnë, që të investojnë në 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 shtetin tonë. Çka është e rëndësishme është që këto vitet e fundit është punuar shumë që të fuqizohet ekonomia. Kemi një rritje ekonomike pothuajse 4% në në secilin vit konsekuent këto 4 vitet e fundit. Kanë hyrë në fuqi politika publike sa i takon çështjeve të ekonomisë që nxisin investitorët e huaj që të investojnë në Kosovë, si dhe lehtësojnë bashkëpunimin e ose krijimin e bashkëpunimeve mes bizneseve në të dy vendet. A është mjaftueshëm? Jo domosdoshmërisht. A duhet punuar më shumë? Patjetër që po. A është qëllimi imi që të punoj në këtë aspekt? Domosdoshmërisht. Dhe në fakt e radhës është një takim që do të mbahet në dhomat e Senatit italian, pikërisht për të informuar mbi potencialin ekonomik që e ka Kosova, dhe potencialin për të investuar në Kosovë ose për t'u afruar me bizneset e Kosovës. Pak kohë më parë jam kthyer nga takimi që pata me presidentin e rajonit të Lombardisë, një rajon i cili ka një, një GDP prej 400 miliard eurosh, GDP-n që praktikisht e barazon me top 10-shen e Bashkimit Evropian, dhe me të njëjtin dakorduam në organizimin e një forumi të biznesit mes Kosovës dhe rajonit të Lombardisë, pikërisht për të parë këto hapësira në të cilat do të mund të takoheshin sektori ekonomik i dy vendeve tona.